Futja në sallën e parlamentit këtë të njëjtë ishte një odise vërtet për të gjithë deputetët. Punonjësit e gardës së Republikës kishin marrë urdhër për mos të lejuar asnjë deputet opozitar në sallë, pa hyrë më parë ato të majorancës. Shoqja lindita! A mund futem? Përplasja në derën kryesore të sallës plenare shkoi deri në thyrjen e xhamave. Gjendur përballë kësaj rezistence, demokratët tentuan të gjenin zgjidhje të tjera alternative. Por në radhë për të hyrë në parlament nuk ishin vetëm opozitarët. Fillimisht socialistët vazhguan në distancë për plasjen e kolegëve të tyre demokrat me punonjësit e gardës. Më pas disa të tjerë gati sa nuk u përplasën fizikisht me ta. Pas 60 minutash, Lindita Nikola i hapi portën e mbrapsme socialistëve që do futeshin në sallën e parlamentit. Demokratët e nuhatën këtë lëvizje dhe filluan të ndëronin rolet me gardistët, duke bllokuar deputetët e majorancës që të futeshin në sallë. Me strategjik as me fonda as për rëje. Nuk e di se e di si e do përgjigjen. Po një herë, jepë një herë. Unë tregoj u spatën. Ikë repir do ordiner. Si zgjidhje kësaj situate u gjet hapja një dere tjetër, atë që majoranca përdorte për t'u larguar nga parlamenti në 2019-ën kur opozita sulmonte me Molotov, e policia kundërpërgjigje me gaz lotësjellës. Dhe këtë herë opozita nuk arriti t'i bllokonte. Me futjen e socialistëve u hap dhe porta për demokratët që nuk kishin nën masën dëshkimore të përjashtimit. Këtë herë aksionistët e demokratëve u bën Sajmir Korreshi dhe Edmond Spau që të mosën sallën e kuvendit. Kaq mjaftonte që majoranca të jepte gaz pikave të rendit të ditës, duke miratuar në ngut njëra pas tjetrës. Më kryesorja ishin ndryshimet e njëanshme në rregulloren e kuvendit. Tashmë përjashtimet e deputetëve shkojnë nga 30 deri në 60 ditë. Të dhunshëm të rregullores parlamentit dhe përpasoj përveç ndjekjes rrugës institucionale, pra drejtimit në gjykatën kushtetuese, nuk do t'i bindemi atyre rregullave për cilat ne nuk kemi rënë dakord si rregullat bashkëtesës tonë në sallën e parlamentit. Kjo lëvizje opozitarëve duke se nuk e shqetëson majorancën socialiste. Kështu që besoj se nuk ka asnjë shqetësim në lidhje me kushtueshmërinë e ndryshimeve që ne miratuam sot. Sali Berisha nga ana e tij e konsideroi pozitiv aksionin e opozitës, duke njoftuar zgjerimin e mosbindjes civile dhe jashtë sallës së parlamentit. Dhe shumë shpejt ju do shifni në këmbë mbar Shqiprin në mosbindje civile ndaj këtij regjimi. Për këtë vit ka mbetur edhe një seancë plenare, ajo e datës 21 dhjetor, ku pika me nxehtë votimit është autorizimi i kërkuar nga SPAK për të vendosur Sali Berishën nën masën shtrënguese të arrestit të shtëpisë. Dhe mbetet për të parë nëse kjo çështje do ta nxjerrë edhe më shumë situatën brenda parlamentit, tashmë edhe me ndryshimet e reja penalizuese të rregulloreve së kuvendit.